Atëherë, po shpikja ja. jote ka të bëj me telefonin dhe me dizinfektantin. Ta, ta shpjegojmë fillimisht qëfar që ka në thelp shpikja ta. jote dhe të regojmë gjithë procesin. Êshtë telefoni dhe në pjesën e poshtë me fundore të telefonit të, në gjithet në mënyrë uh -huh. nga personive që e ka bjerë, uh -huh. në gjithet në fund të telefonit dhe ajo është ka një gyp uh -huh. dhe një tap të vogull, kur ti ishtë tapën dhe shtrydhë pak, dhe delë disinfektantin. Uh -huh. Dhe okay. ndodhet të vendosur të këtë telefoni, ne, duke me nduar se si një paisje që ndodhet gjatë gjithë kohës me ne, dhe nëse disinfektantin mund të haronim kur doherë telefonin, Asi, të bënim si një përpjeke për të pasme me vete gjithë sesi në qëfar dhe lojë rasti. Oke, okay, sa kotë është dashur për të kryuar, Noel? Sa, sa ditë ke punuar për të? Uh, nësi në mbletë gjitha kotë, mund të kënë qenë 2-3 muaj me ndim, këshu, ndërsa me registrimin, fazat, mund të shkuar një vitë mund këtë marrë gati një vit i gjithë këtë proces. Okay. Ti e more, pa isjen që kryove telefonin së bashku me dizinfektantin dhe u paraqite në konkurs për të, të cilin bëj fjalë nga kunisi në fillin fare? Po, Ok, si shkoj konkursi, si ishën uh, e agimet aty? Uh, ishte shumë bugur, fitovat shmimin e parë. Pa tjetër. Uh, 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 për biznes, uh, për ciklin e vogër, sepse kam qenë në nëndë vjetë që mund të kemë bërë uh, këtë... Sepse kanë mending, kaluar gati dë vite, që Po, kur, gati dë vite nga mendimi, nga pjesë kriir, industriale, zhvillimi, uh, po.